mundesh me lutë Allahun xhelle ue ala për diçka thjesht, që kur të përgjigjet, fiton, po jo shumë, ti menon se shumë. Ndërsa në pritje ka ma shumë se në përgjigje. Andaj ky është Allahu xhelle ue ala, që t'jep ma shumë, kur ti menon që s'po t'jep. Kur ti menon që s'të ka dhonë, që atëherë ma shumë të ka dhonë. Bujar, bamirës, ai e din ma s'miri qysh t'jep, ama kurrë mos meno, se nëse ti atij drejtohesh, në derën e tij trokit, atij ia ngri durt, ai t'i kthen bosh, kështu mos meno kurrë. Jo, tek Allahu s'kthehet kërkush duar bosh, askush, absolutisht. A dini kush kthehet duar bosh? Ai që lut Allahun e s'ka bindje. Thot po lutna, po s'di çka po lutna vallahi qashtu më tha hoxha thon. E qiti Allahu s'i përgjigjet thon. Ja, kështu s'ka. Ki mu lut me zemër të plot bindje. Po qështu lutesh apo? Po luti Allahun xhelle ue ala se ai është adresa e duhur. Ai është dera e duhur. Që unë trokas në atë derë. Edhe Allahu ka me u përgjigj herë do kur do. Me këtë bindje unë drejtona. E qështu po.